Rektori Universitetit Luara, Seth Hemruka dhe dekanët e këtij universiteti, Mateo Spaho dhe Indrit Baholli, ishin në Berat pas interesimit të maturantëve të shkollave të mesme publike dhe shtetërore në lidhje me mundësi që të ofron Universiteti Luarasi. Rektori Seth Hemruka deklaroi se Universiteti Luarasi është certifikuar dhe akredituar maksimalisht me 6 tyje dhe ka tashmë 3 fakultete. Ka fakultetin e drejtësisë që është lider në Shqipëri, nuk ka një fakultet tjetër më të mirë se sa drejtësia tek Luarasi, ka numrin më të madh studentëve, e zgjedhin më shumë nga gjitha universitetet e tjera private. Kemi fakultetin e ekonomisë, ku dekan është profesor Mateo Spaho, e në krak kam edhe profesorin Indrit Bahollin, që është dekan i Fakultetit të Teknologjive të Informacionit dhe Inovacionit. Duke këshilluar maturantët që të zgjedhin me kujdes profesionin e ardhshëm, Ruka është ndalur në takime që ka organizuar vitin e kaluar me rreth 20.000 maturantë në të gjithë Shqipërinë për të informuar rreth shkollave të larta dhe problematikave që ato hasin pasi nuk dinin të bënin dallimin mes tyre. I vetmi kriter që i dallon shkollat e larta është akreditimi, që ndoshta për ju është një term pak i vështirë, por është vlerësimi i një shkolle, gjë që është bërë nga një kompani huaj bashkëpunim me autoritetet shqiptare. Për fat mira, për fat keq, katër universitetet më të mira janë private, që janë të akredituar 6 vite. Një nga ato është universiteti që unë kam derin të drejtoj, është Universiteti Luaras. Në takimin e zhvilluar në bibliotekën e Beratit, rektori ndau me maturantët përvojën që marrin studentët e Universitetit Luarasi, ku pas studimeve atyre ju ofrohet një punë e sigurt. Ruka theksoj se në Universitetin Luarasi rreth 600 student janë me bursë, dhe për programet e studimit këj universitet vjen me gjysmë çmimi deri në 31 maj. Më shumë krenarë se që universitetin jenë ka një besueshmëri shumë të lartë publike. Na besoj, të fitosh besimin e njerëzve nuk është kaq e lehtë, është e vështirë. Besimi nuk fitohet me fjalë, me llafe, me fjalime. Besimi fitohet me punë, me atë që bëjmë për t'i marrë maturant dhe në fund, pas 3 vitesh dhe 5 vitesh, për të zgjedhur jurist, ekonomist, apo teknolog të informacionit. Ata që flasin realisht se kush është universiteti janë studentët tanë. Ne japim bursa për familjet në nevojë që janë mendim sociale për fëmijët e tyre, por me një kusht që të ketë mesatare. Ashtu si që japim për ata që janë me diplomë, janë brilantë. Ne kemi dorë të hapura që sot, kush do të vijë të regjistrohet këtu Luarasi, në programet e studimit që kemi ne, të vijë që nesër, është me gjysmë çmimi, tani është me ofertë. Deri në 31 maj.